Deri në orët e drekës, më shumë se 100 hektar tokë është përmbytur në njësinë administrative Bërdic, ndërsa është mbyllur edhe shkolla. Administratori i kësaj njësie, Aleksandër Pashuku, tha se situata varet nga rreshtjet që do të bien. Po, aktualisht nga prezenca ujit si pasuje shkarkimit hidrozentale, janë rreth 100 hektar tokë në të mbuluar në ujë, janë rreth 10 familje që kanë prezencë ujë në oborët e tyre, dhe aktualisht në vendin ku ne jemi është Harku i Bërdicës dhe këtu është kuota ose pika më ulët dhe prezenca ujit këtu është niveli ku përcaktohet edhe shkarkimet e hidrozentaleve. Si pasoj e prezencës së ujit, sot është në prerje edhe mësimi në shkollën 9 vjeçar Agim Tafili, dhe problem tjetër shqetësues është në prerje energjisë elektrike, pasi rreth 2 ditë në zonat veçanta ka pas në prerje të energjisë dhe në pjesë veçanta nuk ka pas fare energji elektrike. Situata ka dalë jashtë kontrollit edhe në njësinë Ana e Malit. Rreth 150 hektar tokë bujqësore në Nuj, 80 hektar janë në Muriçan. Rruga e Obotit po ashtu është e rrezikuar për shkak të rreshjeve. Rreth 200 hektar tokë gjenden në Nuj në njësinë administrative Bushat, në zonën e urës së Ded Gjon Lulit, ndërkohë që Lumenjt Buna dhe Drini janë shumë afër kuotave maksimale. Përmbytja nuk është shkaktuar si pasojë rreshjeve në atë zonë, por e prurjeve. Deri tani nuk ka shtëpi apo biznese të përmbytura. Hidrovoret dhe kanalet kulluese janë në funksionim të plot. Mjetet e mundshme janë në gatishmëri, ndërkohë që situata po monitorohet nga strukturat e Ministrisë së Bujqësisë.